Njoftim i Qendrës Islamike Shqiptare, darka e Kurban Bajramit, do shtrohet ditën e diel me dy korrik. Dy herë të hapen në ora 5, hyrja për të rritur donacion $25, për fëmijë 9-12 vjeç donacion $10. Të ardhurat nga darka e Bajramit do të shkojnë në fondin e xhamisë. Ju mund të bëni rezervimin tuaj paraprakisht ose duke telefonuar ose duke bërë pagesën para kohës së datës. Bileta do të jetë edhe në hyrje ditën e darkës. Qendra Islamike Shqiptare në Michigan.